Ah, si kur ta kuptonin të rinjt e të moshuarit se sa dëme i shkaktojnë organizmit të tyre nga pirja e duhanit. Pirja e duhanit është kthyer tashmë në një trend. Nuk kalon dot në për lokale ku të mos shohësh të rinjt e të moshuar që konsumojnë cigare, shpesh duke menduar se po i bëjnë mirë shëndetit të tyre. Knatësia që marrin prej konsumit të duhanit vlen më shumë se shëndeti dhe gjatësia e tyre. Ah, si kur ta dinin të rinjt e të moshuarit se sa dëmi shkaktojnë organizmit të tyre nga pirja e duhanit. Pirja e duhanit dëmton pothuajse çdo organ në trup, duke përfshirë zemrën, enët e gjakut, moshkërit, syt, gojën, organet riprodhuese, kockat, fshikësen dhe organet e tretjes si të mos të makun dhe pjesën fillestare të zorës së hollë. Ndaj, të ndaloni pirjen e duhanit është gjëja më e rëndësishme që ju mund të bëni për të shpëtuar nga sëmundjet e zemrës, si dhe sëmundjet e tjera lokale dhe sistematike. Për vite me radhë është të vërtetuar se duhani është një nga shkaktarët më të rëndësishëm për shfaqjen e sëmundjeve të zemrës dhe enëve të gjakut. Pirja e tij në mënyrë të drejtë për drejtë dëmton pjesën e brendshme të enëve të gjakut e njohur me emrin shkencor si tonica intima. Posaçërisht, kimikatet që gjenden në tymin e duhanit dëmtojnë funksionimin normal të zemrës dhe enëve të gjakut. Këto dëmtime rrisin rrezikun për ateroskleroze, pra depozitim të kolesterolit në tonicën intima të enëve të gjakut. Ateroskleroza shkaktohet kur në murin e arterieve bëhet depozitimi i yndyrave dhe grumbullim i plagzave të cilat shkaktojnë ngushtim, madje dhe bllokim të enëve të gjakut. Kështu, në këtë mënyrë pengohet dhe ndëpritet qarkullimi i gjakut në enët që furnizojnë zemrën me gjak. Konsumimi i rregullt i duhanit shkakton edhe sëmundjet koronare të zemrës, që zhvillohen nga ndërtimi i pllakave në arteriet koronare të zemrës. Me kalimin e kohës nga sëmundjet koronare të zemrës zhvillohen edhe dhimbjet e gjoksit, ishemia dhe infarkti i miokardit. Gjithashtu nga konsumimi i rregullt i duhanit shfaqen edhe sëmundjet e arterieve periferike që zhvillohen nga krijimi i depozitave yndyrore në arteriet që bartin gjakun në kokë, zemër dhe gjymtyr. Kështu njerëzit e cilët janë të prekur nga sëmundjet e arterieve periferike janë më të rrezikuar nga sulmi në zemër dhe trup. Pirja e duhanit është një faktor edhe më i madh rreziku për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës, kur kombinohet me faktor të tjerë si hiperkolesterolemia, presioni arterial i lartë, alkoholi dhe mbipesha ose obeziteti. Ndaj, preferohet që të mundoheni të lini duhanin ose të shmangni vendet ku pijet vazhdimisht duhani, në mënyrë që të shpëtoni nga sëmundjet e ndryshme të zemrës, trurit, stomakut, moshkërive e në raste më të rënda edhe nga vdekja. Radio Lyra.